Këto janë momente të regjistruara brenda një dyqani One, ku një person tenton të grabisë xhiron ditore. Biseda mes tij dhe punonjëseve brenda ambientit të dyqanit. Dëgjohet qartë. Ndërsa njëra nga vajzat e ka kuptuar që pistoleta është false dhe e ka larguar personin që i dështoi grabitja. Kjo video ka nxjerrë në panjë një shkelje ligjore të kompanisë One. Punonjësit e One janë në çdo moment të përgjuar, pasi kamerat nuk regjistrojnë vetëm me figurë, por edhe me zë, duke cënuar privatësinë jo vetëm të punonjësve, por edhe të qytetarëve, bisedat e të cilëve brenda ambienteve të dyqaneve One regjistrohen me zë. Ligji për mbrojtjen e të dhënave personale saktëson se sistemi i videosurvejimit duhet të kryejë regjistrimin e imazheve dhe jo të zërit. Për më tepër, ligji saktëson se punëdhënësi, kur vendos kamerat e vëzhgimit, duhet të sigurohet që të mos ndërhyjë në jetën private të punonjësve. Me sa duket, për punonjësit e kompanisë One nuk ka privatësi, sepse nën monitorimin e kamerave, bisedat e tyre regjistrohen në çdo moment. Çka është plotësisht në kundërshtim me udhëzimin numër 11, datë 9/9/2011, mbi përpunimin e të dhënave të punonjësve në sektorin privat. Edhe klientët e kompanisë One nuk kanë asnjë lloj privatësie, pasi çdo bisedë e tyre brenda dyqaneve regjistrohet. Kjo video tregon qartë se ligji për mbrojtjen e të dhënave personale në dyqanet e One nuk gjen zbatim. Televizioni ORA News i është drejtuar kompanisë One me një kërkesë për marrje informacioni, ku parashtrohet pyetja nëse kamerat e sigurisë të vendosura brenda dyqaneve One regjistrojnë vetëm figurën apo regjistrojnë edhe me zë. Ka kaluar më shumë se një muaj dhe kompania One hesht, duke mos kthyer asnjë përgjigje. Më pas, i jemi drejtuar në zyrat qendrore të kompanisë. Kam dërguar një shkresë për informacion të One-in, pësë më ka ardhë përgjigje. Të do kemë përgjigje ose jo? Nëse nuk ma japin përgjigje me shkrim, po janë dakord për një intervjist, unë jam e gatshëm. Në kanë si kërkes, po thëmë me jep një adresë mejli. Normalisht për 14 ditë duhet kësha përgjigje. Ka kaluar më shumë se një muaj nuk ka. Fakti që publikisht tregohet që kamerat e One-in përpunojnë të dhënat personale, do të thotë që dhe punëtorët të regjistrohen me zë, gjë që nuk duhet ndodhi, dhe One-i nuk them përgjigje. Kjo hedh jetë forta dyshimi për mënyrën se si funksionon. Nuk di se çfarë them. E kuptoj. Mua këtë që më thanë këtë tash. Një ditë më pas, One Albania na ka kthyer përgjigje, duke na bërë me dije se sistemi i videosurvejimit i vendosur pranë njësive të shërbimit One Albania kryen regjistrime vetëm të imazheve dhe jo të zërit. Ndërkohë, pamjet e publikuara brenda dyqanit të One tregojnë të kundërtën. Brenda dyqaneve të One nuk respektohet as privatësia e punonjësve dhe as e klientëve, për sa kohë që në kundërshtim të plot me ligjin, kamerat regjistrojnë çdo bisedë.